Dokumentacion pronësie, i sigurt dhe digjital. Në Kadastër, po modernizojmë shërbimet për t'ju ofruar transparencë dhe shpejtësi. Certifikata, kartela e pasurisë dhe harta kadastrale ofrohen me vulë digjitale dhe nënshkrim elektronik. Po punojmë për digjitalizimin e të gjithë dokumentacionit kadastral. Miliona faqe janë skanuar një nga një dhe procesi vijon për çdo pasuri të re. Kartelat e pasurisë nga dorëshkruara në 100% digjitale. Mijëra plansheta fizike skanohen, gjeoreferohen, përpunohen e ngarkohen në sistem. Me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të Këshillit të Evropës, ruajmë standarde të larta, transparencë dhe integritet. Digjitalizimi i plotë i dokumentacionit kadastral është një ndër hapat e parë kundrejt garantimit të sigurisë pronësore.